الله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد درسنا كلوم في روم شارو چشتي نفست في چشتي يبقى بجرة وچه نسى مسلمان يبقى برانا تو يشكترون اسلامي نتينا إذا نزيرن كريت بريفيس الله سبحانه وتعالى آية يشتي من أبغض شيئا مما جاء به الرسول ولو عمل به كفر أي سلي ورين ني بيس تفيس مثلن كأرض بيغامير سلاسا أغا نسا وفران أتبون أغا نسا وفران أتبون نسا ورين أي دل بريفيس الله سبحانه وتعالى دا بان كفر كنسيدروت بي بابا سمتار أغا شعروم چادو ثوت كيو أبريشان بويا شي حاسم ديتة تسوتشمه se si njerëzit i urrejnë fenë Allah subhanahu wa taala, apo një pjesë fesë Allah subhanahu wa taala, një pjesë dispozita dhe të ligjeve të Allah subhanahu wa taala është se shumë prej tyre i urrejnë disa sunete, hadithe të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që janë hadithe të sakta. Vetëm shkaku apo arsyeja është që ata këto sunete i kundërshtojnë epshet e tyre, i kundërshtojnë teket e tyre, qefet e tyre. Prej tyre për gjërave që urrejnë për shembull sa i përket raporteve dhe marrëdhënieve ndërmjet njerëzve është që urrejnë tekstet e Kuranit dhe Sunetit, të cilat e ndalojnë kamatin. E ndalojnë riban, kamatin. Domthonë kamata sot e shohin që u përhap shumë tek njerëzit. Sidomos në transaksionet bankare, domthonë ato transaksionet e parave që bëhen nëpër bankë. Dhe nëse dikujt i thuaj që këto interese këto interese që ndodhin dhe që i kanë caktuar këto transaksione janë kamat. Edhe kamatën e ka ndaluar Allahu subhanahu wa taala dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Allahu në Kur'an e ka ndaluar kamatën, e ka bërë haram gjithashtu Muhammedi sallallahu alajhi wasallam shumë prej haditheve ka ndaluar. Me ala shan fytyrën e tina që ajo urren këto. I doget diçka e nevërtetshme. Edhe nëse nuk e shpreh me fjalë. Fytyra e tij është që ajo po urren këtë dispozitë Allahu subhanahu wa taala. Ka për tyne që edhe e shprehen me fjalë. Edhe thonë që sot këtë botën është ka përdoret kamata edhe intereset e ndryshme në përborqe e të pare. Edhe kjo është njerës të kështu jenë duke jetu. Ekonomia edhe financat botërore trejt e gjanë këtë interes e këtë kamat. Pse me ndalu? Tonë, kjo ju po kundërshtoni këtë botën, këtë dunjan, këtë njerës të edhe urrejnë këtë dispozit Allah subhanahu wa taala. Kjo është kufër, edhe është ridde. Ai më njëherë del, bëhet murtad do në renegat. Del prej fesë të Allah subhanahu wa taala, ai i cili urren tekstet në cilat bëhet haram kamata ose bëhet haram bigjozi ose Allah subhanahu wa taala ka bërë haram kërkimin e fatit nëpërmjet gjërave ndryshme e kështu me radhë. Don sjellet apo marrohet ndërmjet njerëzve muamelatet që Allah subhanahu taala i ka bërë haram, që i kundërshtojnë tekstet e Kur'anit dhe Sunetit, nëse dikush i vepron, edhe sheh, e urren këto tekstet e Kur'anit dhe Sunetit, vetëm pse e kanë bërë haram. Këto gjëra, ai del prej fesë Allahut subhanahu wa taala. Prandaj, nëse dikush në zemrën e tina, në shpirtin e tina e gjen, që po urren ndalesat e Allah subhanahu taala, i urren ato, atër kjo automatikisht Allah subhanahu taala ja shkatron veprat e tina. Edhe nëse ai vepron, ton fjalën në këtë rast vepron i lën këto harame. Edhe nëse dikush e lën zinon, apo nuk pin alkol, apo nuk lum bigjoz, apo smer kamat. Nëse ai urren tekstet e Kuranit dhe Sunetit që i ndalojnë këto gjëra, ai del prej fesë Allahut subhanahu wa taala. Pra rreziku është shumë i madh. Rreziku më ron këtë gjë, në këtë kufër, është shumë i madhë. Për këtë arsia, muslimani do të kushtoj rëndësi shumë të madhe kësaj qështjeje. Edhe të humlumtojnë në shpirtin e tina, a ka në shpirtin e tina, apo në zemrën e tina, o rejte për ndonje dispozit Allahot, subhanahu wa ta'ala. Pra muslimani e ka obligim që me punu me hak, me zbatu hakën, me jetësu hakën, në vërtetën që ka orë në Koran dhe Sunet, në këtë fushat e jetës tina.
E jo me punu si pas asoj që i thët epshi tina, apo qefi tina, apo egoja tina. Pasaj, pe i dispozitave tjera që i hasim kohën moderne, bashkore, që njerës i urrejnë ato dispozitat Allah subhanahu taala, është saj përket dispozitave që kanë bëjnë me qështjën e gruas. Pra, Islami ka caktu kritere, ka caktu regula, saj përket gruas. Mirë po, në kohën e sëshme, këto regula, edhe këto parime, ose kritere, po i kundërshtojnë shumë i mënyrën e jetesis të gruas që është tek qafiran, tek përëndimort. Edhe shumë njerës e orrejnë këtë. Shumë njerës thonë pasi që këto kriteret islamit për kundërshtojnë mënyrën e jetesis të gruas që është tek përëndimort, tek pabesimtart, atër fillojnë me orrejnë këto dispozita të ligjet Allah subhanahu taala. E kjo është kufër, pa dyshim. Nëse dikush e orrejnë, është kufër edhe dalë prej fesë të Allah subhanahu taala. Për këty në qështë e është thirjet e përëndimore që janë për shambull që thirën me barazu me zgruas, me zburit edhe gruas. Tonë mos me pas kur farë dalimi me zburit edhe gruas. As trashegi, as në dëshmi, as qështë e tjera. Do thonë gjitho gjë, gruaja me kane barabart me burin. Edhe në puna, edhe në gjitho gjë tjetër, edhe në veprat e tyne, gruaja gjithë se si do tjetë e barabart me burin. Edhe kur farë dalimi mos këtë me zgruas, edhe burrit. Pse thirrën kështu, se thonë perëndimort ose perëndimi po barazojnë os burrit e gruas. Ja pse shpesh perëndimi i dhojnë për pasi gruas ndaj burrit. Atëherë thonë edhe na duhet mi pasu ata. Edhe na duhet me bë barazime mes burrit edhe gruas, mes burrave dhe grave. Mos më pas kur far dallimi. Edhe në trashëgimi me kon njëjt. Edhe dëshmia e gruas me kon njëjt sikur dëshmia e burrit, jo me kon gjys. Prandaj në Islam e dim se për një burrë që dëshmon do të dy gra. Ja, në çdo çështje, tjetër, thonë që gruaja do të më kanë barabart me burrin. Edhe i urrejnë dispozitat e Allah subhanahu teala që kanë bërë dallime mes burrit edhe gruas. E kjo është padyshim është kufër. Edhe del prej fesë Allah subhanahu teala, ai i cili i urrejnë këto dispozitat Allah subhanahu teala për këtë shkak, për këtë arsye. Allah subhanahu teala ka kriju burrin edhe gruan. Edhe din çka është më e përshtatshme për burrat dhe çka është më e përshtatshme për gratë. Për çështjeve tjera është, nëse vlen më shpreh kështu, edhe ajo kryqëzata e madhe që bëhet kundër hijabit, kundër bulesës së gruas. Edhe akuzat e mëdha që i bëhen hijabit, edhe argumenteve në të cilat urnohet që gruaja më mbulume me hijab. Domthonë shumë prej muslimanëve thirrin edhe urrejnë hijabin e thirrën që gratë mos më mbulu. Vetëm se përëndimur të urrejnë këtë hijab. Ose pëse qafirat modern, pabesimtar modern, për urrejnë hijab. Edhe thonë që ato tekse që vinë në Koran edhe në Sunet, Koranin smunën me i thonë që është i doft. Hadithet cilat kanë ardhë, që urdhënoj për më mbulu gruaja, nëse munën mi bëtë dofta, tër mundën e ty në edhonë që me caktua po mi thonë, me gjiku për to hadithe që janë dopta dhe më klejot me punu me to. Nëse nuk mundën mi bo dopta, pra janë hadithe ose më të vater, ose janë hadithe që kanon Bukhari dhe Muslim, atër i komentojnë ato, apo i kesh interpretojnë, i dojnë komente dhe interpretime tjera me cilat nuk kanë ardhë për i djetarët Koranit edhe Sunit. Pra në komente që nuk i ka komentu askush për i djetarët më hershë. Pra me dvetme në qëllim që musliman, me dvetme në qëllim, ose arsyeja është që e urrejnë tekstet e Koranit Sunetit ku urdhërohet që gruaja më mbulu. Vetëm pse pa besimtart e perëndimit po urrejnë këta, atëherë edhe ne duhet mi pasu ata dhe me shku rrugës tyre. Ai që vepron kështu, ai që urrejnë tekstet apo urnat e Allah subhanahu wa taala që janë Koranit dhe Sunet, vetëm se nuk i përshtaten epshit tina apo mendimeve tina, drejtimit tina, ai del prej fesë të Allah subhanahu wa taala. Pra këtë kjo tregon që ai urrejnë shpalljen që ka ardhur në Koran, shpalljen që Allah subhanahu teala ka zbrin Koranin dhe Sunetin e pejgamberit sas. Pra ne e gjejmë, kjo është për çështjeve treja. Edhe çështjeve që ndodhin vazhdimisht në kohën tonë bashkore. Na shpesh i gjejmë edhe fjalët e tyre që i shkruajnë, edhe polemizojnë edhe debatojnë shumë rreth këtyre çështjeve. Pra qëllimi i tyre është që mos më bëhet kurfar dallimi mes asaj që vetë Allah subhanahu wa taala ka bërë dallim.
E dije që Allah subhanahu wa taala nëse shishon Kur'anin dhe Sunet, kur nuk i ka urdhëruar njerëz që me barazu me stjerëve. Mirë po ka thonë mos sjell me drejtësi ndaj tyre. Sepse Allah subhanahu wa taala ka kriju dallime mes njerëzve. On disa i ka vënë më të pasur, disa më të varur, disa i ka vënë më të fortë, disa i ka vënë më dopt. Disa i ka vënë më të bukur, disa i ka vënë më të shëmtuar, kështu më radh. Nëse ti provon me bë barazim mes njerëzve, atëherë ti realisht ju ke bë padrejtësi aty. Kështu që nëse shiqojmë Kur'anin dhe Sunet, kur nuk gjejmë që Allah subhanahu wa taala edhe pejgamberi sa më kanë thirrë që me barazu mes njerëzve. Mirë po çka? Ka thonë mosil me drejtësi ndaj tyre, me tregu drejtësi, me bëjt drejtësi me njerëz, me tjerët. Për arsye se kështu arrihet ai balancimi i jetës në kozmos. Vetëm duke ia dhënë secilit drejtën edhe hakun që e meriton. Pastaj e gjejmë se prej këtyre, prej çështjeve tjera që kanë të bëjnë me këtë që po flasim është se Allah subhanahu teala ka dalluar mes besimtarëve pas besimtarëve. Kurse disa thonë jo, ne nuk do të më bëj dallim mes muslimanëve dhe krishterëve dhe jeudive, gjithë janë njëjtë. Gjithë adhurojnë një Zot. Ai cili nuk bën dallim mes muslimanëve dhe pabesimtarëve, ai ka bë kufër. Ka dalë prej fesë Allah subhanahu teala. Por arsye se Allah vet Allah subhanahu teala është ai cili ka dalluar mes besimtarëve edhe mes besimtarëve dhe pabesimtarëve. Është vërtet që Allah subhanahu teala krishterëve dhe jeudive ju ka dhënë disa veçori, veçanti ose në raport me ta ne kemi disa obligime tjera, jo si me pabesimtar tjera, po i llojtar tjera. Krishterët edhe jahudit ka rregullat posaçme veçanta se si duhet sillemi me ta. Mirë po nuk mund që me krahasu ose me barazu me syrin dhe me muslimanët. Për arsye se feja vetë me hak që është e drejtë e pranume të Allah subhanahu wa taala është islami. Për këtë arsye nuk mund me barazu mes krishterëve jahudive edhe mes muslimanëve. Ai i cili barazon mes tyre, ai ka bë kufër dhe ka dalë prej fesë të Allah subhanahu wa taala. Pastaj e gjejmë se këta se cilët thirrën me bë barazim me muslimanë dhe pa besimtarë nuk dojnë që muslimanët apo ata që i kundështojnë mi cek apo mi përmend ajetet në cilat flitet ajetet dhe hadithet në cilat flitet për dashurinë dhe urrejtjen për hir të Allahut. Po kjo është piparimeve bazë ne muslimanëve apo piparimeve të vës fesë tonë që me urrejt me dasht edhe me urrejt për hir të Allahut. Me dasht dashuri dhe urrejtja për hir të Allahut. Me dasht atë që e don Allahu dhe me urrejt atë që e urren Allahu subhanahu wa taala. Prandaj ata nuk doin që ne mjau përmend apo mjau cek atyre ajete që flasin rreth jahudive edhe krishterëve, ku Allah subhanahu taala i nënshmon ata, i mallkon ata, i poshtron ata, i përçmon. Nuk doin mi cek këto ajete as mi përmend ato. As nuk doin me ndëgju. A krejt kjo, të thot të regon që ata e urrejnë atë që ka zbrit Allah subhanahu teala në Kur'an e Sunet. E urrejnë shpallin e Allah subhanahu teala. Allah subhanahu teala thot dhalike bi ennehum ittebe'u ma eskat Allah wa kerihu ridhwanehu. Ata janë qafira, janë pabesimtar, pse e kam pasu atë që e hidron Allah subhanahu teala. Pra kam pasu gjithka tjetër për eqë islamit. Edhe nuk e kanë urrejt dashurinë, e kanë urrejt kënaqësinë Allah subhanahu teala. Pra e kanë urrejt shpalljen edhe veprat që e kënaqin Allahun subhanahu teala. Fa ahbata a'maluhum, ose rezultati i kësaj na Allah jo ka shkatruar veprat e tyre. Do thotë Allah ata janë mbo pa besimtar, kujt i shkatruan veprat? Pa besimtarve. Ata me këtë vepër tyne janë mbo pa besimtarë, Allah jo ka shkatruar veprat e tyne. Por këtë arsye është obligim për muslimanin që të ketë frikë Allahun subhanahu teala. Edhe mos me kanë servil ndaj pabesimtarëve. Mos mu tregu servil. Mos mu sill me tyne ndaj tyre me servilizëm. Don me lshu pen fenë tina. Mos me kanë servil ndaj krishterëve, jahudive apo këtë pabesimtarëve përgjithsi. Allah subhanahu wa taala thot: "Waddu law tudhinu fayudhinun." Pabesimtarët gjithmonë kanë qef. Edhe shpresojnë që nëse musliman me lëshu për në fejnë tonë, pasaj në fejnë e tyne. Mirë po ne si muslimane kemë dalu me bo kompromis fejnë tonë. Ska me lëshu për, feja e onë është e shpallën për e Allahot, subhanu wa ta'ala. Gjithashtu Allah subhanu wa ta'ala thot, e vebi hadhe lë hadithi entë mudhinun,
Ama këtë fjalë të Allahut subhanahu teala, do në Kur'anin jo po tregoheni servila. Do thot po provoni, po tentoni, më kanë me lëshu për në fejnë Allah subhanahu teala që mi knaqë tjertë, mi knaqë pa besimtartë. Allah subhanahu teala këtë pyetje ka pru si kundër përgjigje ndaj atyre që tentojnë me bashkëto, që provojnë me lëshu për në fejnë Allah subhanahu teala, dhe ka tregu që kjo kufër. Por aje cili lëshan për fejnë Allah subhanahu teala me qëllim që mi knaqë tjertë, mi knaqë pa besimtartë, aje ka dalë prej fejnë të Allah subhanahu teala. Mirë po beksoj nuk do të kesh kuptohet, të themi që neve nuk në lehot asë në sjellje mirë, apo me pas raportet mira, marrëdhënie të mira me krishterët e jahudit. Po neve Allah subhanahu teala ka zbrit tekstën, Koranën dhe Sunet, edhe na ka tregu se sjellja mirë ndaj tyre është e lejume, bile ka rase që është edhe obligativ. Po mu sjell mirë ndaj tyre, me pas raportet mira me ta, derisa ata nuk na luftojnë fenë Allah subhanahu teala, kjo është e preferume në islam. Mirë po jo me lëshu për në finë tonë. Apo me thonë ata janë barabart, ata dhe ne jemi të barabart para Allah subhanahu wa taala. Edhe gjithë ma se adhurojmë një Allah, kina me shku, kina me hynë krejt në gjenet. Për arsye se Allah ka bërë dallim mes muslimanëve edhe mes pabesimtarve. Allah subhanahu wa taala shko thot, la yastawi ashabul janna, ashabul nari wa ashabul janna. Ashabul janna te humul faizun. Kur nuk mundën më bëtë barabart, banorët e gjenetit, pra besimtart, edhe banorët e gjehnemit, pra besimtart. Pse? Se se thot banorët e gjenetit, pra besimtart, janë ata që do të fitojnë. Janë ata që do të shpëtojnë. Kurse çdo kush që është jashtë tyne, jashtë rreth tyne, ai do të jetë prej banorëve gjehnemit. Gjithashtu Allah subhanahu teala thot, em hasib el-ladhina ishtarahu s-sayyi'ati, en ej'alahum kel-ladhina amanu, wa amilu s-salihati sawaen, mahjahum u mematuhum, sa e ma jahkumun. Dhe ata cilet po bojnë gjunahe, po bojnë vepra të këqija, dhe të pa besimtart, ata cilet kanë mosbesim zemrat të tyne, kufr, a mos mendojnë ata që kemi, ne, dhe të Allah subhanahu teala thot, a mos mendojnë ata që ne kemi mi bëa ata të barabart me ata cilet besojnë edhe bojnë vepra të mira. Ska mundësi. Thot, nuk janë të barabart as gjallët e tyre, as dhekur e tyre. Në gjithmonë muslimant janë të Allah subhanahu teala shumë shkallë më lartë se sa pa besimtartë. Edhe nuk ka mundësi mu barazu me tyre. Pasaj Allah thot, sa e ma i hukumun, ajo që apo gjikojnë ata, që apo mendojnë ata, shumë e keqe. Ska mundësi që Allah subhanahu teala me barazu me besimtarve edhe pa besimtarve. Gjithashtu Allah subhanahu teala thot, em ne gjallu ledhina amenu, wa amilu salihati, kel mufsidina fil ard, em ne gjallu lë mutekina kel fujjar. A mos më mendojnë ata që ne besimtarët, ata që besojnë Allah subhanahu teala, dhe bojnë vepra të mira, kemi bëd barabart me ata që bojnë shkatrimin tokë, që bojnë fesan tokë, pra pa besimtarët. Apo po mendojnë ata që ne kemi bëd barabart të dëvatshmet me të këshit, me ata që bojnë vepra të këshia, me që bojnë vepra të kufrit. Ska mundësi. Pra është po obligim për muslimanin me bëhë dallim mes besimtarit edhe pa besimtarit. Nuk bën me krasu ata apo me konsideru si të barabart. Për këtë arsye Allah subhanahu teala do thotë ka zbrit Kur'an, e ka zbrit këtë Kur'an. Edhe në këtë Kur'an ka të regu edhe ka dallu mes besimtarve edhe pa besimtarve. Pa asë që farë pa besimtare ashtë. Pa asë që ashtë adhurus i idhujve, apo është ateist fare, apo është adhurus i materjes, apo është krishtar, apo jahudi, Allah subhanahu wa taala ka bërë dallim mes besimtarve edhe pa besimtarve. E ai i cili, për këtë arsye ne si muslimani jemi obligim mi zbrit njerëz, edhe mi lanë njerëz aty ku Allah subhanahu wa taala i ka lanë. Do mi udhon veten ku Allah subhanahu wa taala jo ka lanë. Nuk bën me krahasu apo me barazu mes besimtarve edhe pa besimtarve. Gjithmonë kemi obligim të më tregu dhe tjerëve që të vetmi që kanë më shpëtuar në ditën e kiametit janë besimtarët. Të vetmi që kanë më qenë banorët e xhenetit janë besimtarët. Edhe nuk ka mundësi më kanë të barabartë me pabesimtarët. Edhe për këtë arsye ne nuk do të friksohemi ndaj tjerëve, pse tjerët na shortojnë apo na akuzojnë. Ne do të me tregu hakun, me tregu të vërtetën. Atë që na mëson Allah subhanahu wa taala në Kur'an, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam sunetin
etina. Edhe pa dëshim që dashuria ndaj Kur'anit është prej imanit. A i cili e don Kur'anin, e don sunetin e pejgamberit sa sëm, kjo është shenjë që ai ka iman zemrën tina. Edhe a i cili e urren Kur'anin edhe sunetin e pejgamberit sa sëm, kjo është shenjë që ai ka nifak edhe ka kufër në zemrën tina. Në tregohet një person i cili në Sahih al-Bukhari Muslim është hadithi që ka qenë një prej sahabëve shokët e pejgamberit sa sëm, sa që u dal imam e ka lexu surët Ikhlas, kul huwa Allah. Edhe njerëz që nuk kanë pejgamberin sa sëm. Ka thonë pse nuk po lexon tjetër çka prej surëve të Kuranit, po lexon vetëm surët Ikhlas. Atëherë ka pyet pejgamberin sa sëm atë person, pse po lexon surën Ikhlas? Ka thonë fa inna sifatu rrahman wa ana uhibbuha. Thot kjo në këtë sure është cilësia e Allahut subhanahu wa taala. Edhe unë e du këtë sure. Atëherë pejgamberi sa sëm ka thonë hub inna hubbaka iyyaha adkhalaka al-janna. Dashuria jote ndaj kësaj sure është bërë shkak që ti me hyjnë xhenetin e Allahut subhanahu. Gjithashtu në transmetim tjetër pejgamberi sa sallam ka thonë akhbiruhu fa inna Allaha yuhibbuhu. Tregoj atina që Allah e don këtë person. Pasi që ai e don Kur'anin, e don fjalën e Allahut subhanahu taala, edhe Allah don ty, edhe kjo është shkak që ti me hyjnë në xhenetin e Allahut subhanahu taala. Kurse ai i cili urren Kur'anin apo urren sunetin e pejgamberit sa sallam, atër kjo është prej shkaqeve që ai ka me hy, ka bën kufër edhe ka me hy në xhehenamin Allah subhanahu teala. Apo nëse i kundërshton Kur'anin edhe sunetin. E njëjta është ai i cili kundërshton, që e gjejmë në aktualitet apo në kohën bashkore, e gjejmë që ka njerëz që urrejnë Kur'anin dhe sunetin vetëm se Kur'ani dhe suneti e kundërshton mëdhëbin e tina. Për qëllimi me mëdhëb mos kuptohet vetëm mëdhëbin fik që është që njihet tani. Katër mëdhëbet. Mirë po mëdhëb është drejtimin e tina apo rrugën e tina. E ka një rrugë caktume me cilën adhuron Allah. Edhe Kurani edhe suneti e kundërshton mëdhëbin e tina, atë e urren Kurani dhe sunet. Nëse ti ja cek një argument për Kurani dhe sunetin, një ajet apo një hadith në cilin i cili e kundërshton mëdhëbin e tina, merë ajo urren ato dhe nuk do me punu me këtë ajet apo me këtë hadith. Ja këthen shpinën. Atë kjo për i shkaqe është për i shenjave që ai ka kufër në zemrën e tina. Por arsye se ai më shumë e don mëdhëbin e tina se sa Kur'an edhe sunetën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Kështu që ai i cili në zemrën e tina bjen apo vendoset urrejtje në shpallin e Allah subhanahu wa taala, pra me atë që, në atë që ka ardhur në Kur'an edhe në sunetën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, atër kjo është argument që ajnë zemrën e tina nuk ka iman. Edhe ajnë zemrën e tina ka nifak. Edhe vebrat e tina, në gjitha vebrat e tina, do të shkatrohen. Krejt kjo, se besimtari, muslimani, nuk vendos, apo nuk jep për parësi, asë gjëje para Kur'anit, edhe sunetit për jam njësat. Nuk jep për parësi, asë e pshetina, egos, qefi tina, tekeve tina, nuk je për parësia as mëdhebit në cilën është ai, as imamit cilën e pasan, as mendimeve tina, as synimeve qëllimeve tia, nuk je për parësi para Kur'anit edhe sunetit. Mirë po, Kur'anin edhe sunetin e vendos para çdo gjëje. Në pasimin e Kur'anit edhe sunetin e vendos para çdo gjëje. Edhe nëse Kur'anin edhe suneti e kundërshton epshin e tina, apo mëdhebin e tina, apo mëdhebin ati cilën e pasan e kështu me radhë. Imam Shafiu rahimullah thot ijma' al-muslimuna 'ala annahu man istabanat lahu sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam laysa lahu an yad'aha li qawli ahadin. Thot është ka ijma, konsensus mes muslimanëve. Donë këto muslimanët kanë ijma, kanë konsensus se ati i cili i sqarohet një sunet i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra ka të qartë që kjo vepër është sunet, ka urdhëruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë vepër. Ati nuk i lejohet me lënë këtë vepër për thonjën as kujt tjetër. Ose pse tjetër kush e kundërshton këtë vepër. Këtë muslimanët kanë ijma rreth kësaj mes. Ibn Abbas radhiyallahu anhu çka thot? Në një hadith prej haditheve që është hadith i sakt, thot yushaku an tanzil alayhim hijaratun min as-sama. Thot është rrezik
që muslimanve kostina me zbrit si dënim prej Allah subhanahu teala gur prej qelit. E kulu kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa yaqulun kala Abu Bakr kala Umar. Fato po ju tham atyne që ka thon Rasulullahi Muhammed sallallahu alaihi wasallam kurse ata po më thojnë mua po më kundërshtojnë ka thon Abu Bakri ka thon Umar. Një hadith tjetër është, një transmetim tjetër thot orahum se juh lëkun. Thot janë afër, gati janë më shkatru ata. Unë po ju tham që ka thon për jamre sallallahu alaihi wasallam, kështu ju po thoni që ka thon Abu Bakri Umar. Pra nëse nuk lejohet që me kundërshtu urnën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam apo fjalët e tina me fjalët e Abu Bekrit të Omerit më të mirë të këtij umeti, atëherë me kësaj kuptohet që nuk lejohet me kundërshtu sunetën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam me fjalët e tjerëve si për njerëzve, për imamëve të mëdhëve dhe kështu me radhë. Derisa nuk lejohet që me lanë fjallën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam vetëm se e ka thënë Abu Bekri Omeri, atëherë si të lejohet, si është ka mundësi mu leju që me lanë fjallën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam pse e ka thënë dikush për njerëzve tjerë, për dietarëve. Po kush do qoftë ai, dietari më i madh të kohë, nëse e kundërshton sunetën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, atëherë na nuk ja pranojnë atë fjalë tina, atë mendim tina. Me respekt, ja refuzojnë. Parashisë e ka kundërshtu fjallën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ai i cili e kundërshton sunetën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, Kur'anin dhe sunetën, vetëm pse ky Kur'an dhe ky sunet po kundërshton me dhëbën e tina, kjo është rrezik që ai më hyn fjalën Allah subhanahu teala, i cili thot: "Wa idha tuliyat alayhim ayatuna ta'rifu fi wujuhihim fi wujuhil ladhina kafaru al-munkar." Në atyret që janë pa besimtar, kur të lexojnë ajetet e tyre, në fytyrat e tyre e shes që i urrejnë ajetet e Allah subhanahu teala. Pra është rrezik që nëse që dikush me urrejt Kur'anin dhe Sunetën vetëm se kundërshton mendimin e tina, po mendimin rrugën e atina që e pason. Kjo është për shkaqeve edhe për arsyreve që është edhe për rreziqeve që ky me dal krejt prej fesë të Allah subhanahu teala. Tan këta po besimtar, pse në fytyrat e tyre u po pa kënaqësia kur ju kanë lexuar ajetet e Allah subhanahu teala, po arsyesa se këta e kanë urrejt. I kanë urrejt ajetet e Allah subhanahu teala, kanë urrejt sunetën e pejgamberit sa. Pra kjo çështje e cilën po flasim më shumë është me rrezik të madh. Pra arsyesa se kjo ka të bëjë me zemra dhe me shpirtra. Në ka shumë mundësi me kanë mshat në shpirtin e në zemrën tënde që ti me urrejt një pjesë të fesë të Allah subhanahu teala. Për këtë arsye muslimani do të shpejtojë. Do të shpejtoj edhe të holumtoj në shpirtin e tina, në zemrën e tina, a ka ndonjë urrejtje ndaj fesë të Allah subhanahu teala. Nëse e gjenë me herë me anullu, se të ka mundësi që me kalu një pjesë e shumët, apo vitet shumët atje të stane, edhe ti me pasë zemrën tane urrejtje për një dispozitë Allah subhanahu teala. E kjo të shkatron këtë vepra tua. Pra kjo është për çështjeve më të ndjeshme dhe më të rrezikshme sa i përket kufrit mosbesimit në Allahun subhanahu teala. Për këtë kësaj që e tham deri tash, do të neve na u bëhet qartë që muslimani e ka obligim që me respektu edhe me madhru librin Allahut subhanahu teala dhe sunetin, hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Edhe asgjë mos më dhon përparësi ndaj librit Allahut subhanahu teala dhe edhe sunetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Libri Allahut subhanahu teala, Kur'ani dhe suneti me kanë gjithmonë ata që këy jep përparësi ndaj çdo gjëje tjetër. Do thotë edhe nëse siç e tham arë tëve se Kur'ani dhe Suneti kundërshtojnë dëshirat e tina, i kundërshtojnë qëllimet, synimet e tina, epshet e tina, a prapë ky Kur'ani dhe Suneti do të jenë para çdo gjëje tjetër. Kjo është çka kërkon imani yt. Nëse ti pretendon që je besimtar, atë kështu do të jetë imani yt. Edhe raporti yt ndaj Kur'anit dhe Sunetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pra kjo obligim me dashur Kur'anin dhe Sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Edhe me kundërshtu çdo gjë tjetër që kundërshton Kur'anin dhe Sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pra kjo është shenjë që ti ke iman zemrën tënde, edhe po e pason, po shkon gjurmëve Sunetit, gjurmëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pra Allah subhanahu teala ka zbrit Kur'anin dhe Sunetin dhe ka urdhëruar me pasu këto dy. Shpallje, Kur'anin dhe Sunetin. Në dyja tja shpallje për Allah subhanahu wa ta'ala.
edhe ka urnu që me kundërshtu çdo gjë e cila është në të kundërtën e Kuranit dhe Sunetit. Prandaj ne si muslimanë kemi obligim që nëse dëshirojmë xhenetin, përfundimin e mirë, shpërblimin me xhenet, atëherë kemi obligim më kaf pas Kuranit dhe Sunetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Edhe nëse ky Kuran dhe Sunet i kundërshton dëshirat, qëllimet tona, i kundërshton epshet tona, çefet tona kështu më radh. Pra Allah subhanahu wa taala është Hakim. Është i urtë. O të Hakim që do thot që Allah ka urtësi. Edhe është alim, ka dije. Edhe dija Allah subhanahu wa taala është e pakufishme. Allah subhanahu wa taala prej kuptimeve që nxjerrën emrit Allah të Hakim është i cili ligjson dispozita dhe ligje që janë përsosura. Pra Allah është Hakim edhe është Alim. Çdo dispozitë që Allah subhanahu wa taala ligjson, aty është urtësia dhe është dija. Për këtë arsye neve nuk na lejohet që mi kundërshtu ligjet edhe dispozitat Allah subhanahu wa taala. Edhe nëse kjo kundërshton atë që ne synojmë apo atë që ne dëshirojmë. Edhe nëse kjo i kundërshton çefet tona. Për arsye se Allah subhanahu wa taala është ai i cili është më i dishmi për rezultatet, përfundimet edhe për pasojat. Allah subhanahu wa taala çka thot? Kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum. Jo është bërë juve detyrim lufta. Ta muslimanët kanë obligim luftën. Kur ti plotson kushtet e saj. Edhe pse thotë jo e urrëni atë. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Jo po thotë Allah ndoshta jo e urrëni një gjë, mirë pa është khair për juve, është e mirë për juve, përfundimi është i mirë. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum. Edhe ka mundësi që ju më dosh diçka, mirë pa ajo më kanë sherr, më kanë dëmsh për juve. Me pas dëmën ato. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah e dinë, ju nuk dini. Allah e dinë çka është më mirë për juve, ju nuk e dini. Pra muslimani, pse muslimant pej sahabëve, shokët pejgamberit sa thamë, edhe muslimat të më vëndshme kanë urrejt luftën. Por arsye se aty ka vështirësi, ka lodhje, plagosje, humbje gjymtyrve, vrasje, në rreziqe ndryshme. Do thotë ata kanë urrejt luftën me urrejtje natyrore, cilën Allah subhanahu teala ka kriju natyrën e çdo njeriu. Do thotë çdo njeriu urren lodhje, të urren ato që e kundështojnë atë rahatin e tina. Çdo gjë që e kundështon rahatin e tina urrin, do më Allah subhanahu teala kështu i ka kriju shpirtin ato. Pra sahabët nuk e kanë urrejt luftën me urrejtje fetare. Pse Allah subhanahu teala e ka lejsu këtë luftë? Do më me konsideru këtë leqë apo dispozitë Allah subhanahu teala të mangët, ose që nuk arrijet qëllimi mirë me të, nuk arrijet shpërblimi. Pra kanë urrejt për arsye se shpirta tonë, nefësa tonë, këtë nefës që e ka kriju Allah subhanahu teala, në të shmërin e tina e urren luftën, e urren lodhen, e urren plagosin, e kështu me radhë, rreziqet. Për këtë arsye Allah subhanahu teala thot, wa asa an takrahu shay'an. Të ka mësi që ju me urrej diçka, mirë po, huwa khairul lakum, ajo është më e khair për ju. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum. E ka mësi që ju me dash diçka, mirë po, ajo më kanë sharr, më kanë keq, e dëmshëm për juve. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah e din çka është më khair për juve edhe çka është më sharr për juve, e ju nuk dini. Pra muslimani e din se çdo gjë që Allah subhanahu wa taala ka ligjsuar, çdo gjë që Allah subhanahu wa taala, çdo ligj që ka sjell, çdo gjë dispozitë që ka sjell në Kur'an edhe në Sunet, është khair për to. Edhe përfundimi, edhe kam i arrit, edhe të mirat kam i arrit në këtë dunjë edhe në ahiret. Nëse i zbaton ligjet Allah subhanahu wa taala, do të ketë jetë mirë në këtë dunjë, edhe do të ketë jetë mirë në ahiret, do thonë xhenetin e Allah subhanahu wa taala. Përfundimi do të jetë i mirë. Allah është ngjarje me Omerin radiallahu anhu, i cili ka thonë ja Johannes, ittahimu ar-raya fi din. O ju njerëz, do të akuzoni mendimet e juve që bin kundërshtim me fenë Allah subhanahu wa taala. Pra nëse jo keni një mendim që është kundërshtim me fenë Allah subhanahu wa taala, atë akuzo mendimin ton, jo fenë Allah subhanahu wa taala. Sepse feja Allah subhanahu wa taala ka ardhur prej
përsosurit. Pra Allah subhanahu wa taala, dhe feja Allah është e përsosur. Pra mendimi jot është ai që është i mangët. Jo feja Allah subhanahu. Edhe tregon ngjarjen në Hudejbie, kur kanë arrit, kur pejgamberi sa son kanë shkuar marrëveshje me mushrikët. Don hadithi është Buhari në Muslim. Kur pejgamberi sa son kanë shkuar marrëveshje me mushrikët. On është ngjarje kur ka shkuar me bë umre, pejgamberi sa son i kanë dalë udhë mushrikët, ja kanë prerë udhën dhe nuk e kanë lënë me shkuar umre. Atë pejgamberi sa son kanë shkuar marrëveshje që me bë umre në vitin e ardhshëm, jo këtë vit. Omer radhiyallahu anhu dhe shumë prej muslimanëve, apo gjithë muslimanët, e kanë urrejt këtë vepër të pejgamberit sa. Sëse e kanë po që me këtë, po nënçmohet feja Allahot, po nënçmohet muslimanët edhe pa besimtarët ose mushrik, po janë triumfus. Ja arrit në qëllime në tyre që me ndërprej atë ullëtimin e pejgamberit sa. Edhe Omeri u ka anku e Ebu Bekrit. Atër Ebu Bekri ka thonë, hadha Rasulullah, kjo është i dërguari Allahot, a e din që ka është ka në nëshkrunë. Don kjo këto fatamesk pjesë që kanë kapu mas rrugës pejgamberit sa. Sepse këto është shpëtimi. Edhe pse ty ndoshta duket fillimisht që kjo është e keqe apo e dëmshme për ty, apo nuk përmbush dëshirat të tua, mirëpo shpëtimi është sunetën e pejgamberit. Don këto e nxjerrëm në një dobi e cila nuk ka të bëjë me temën tonë, mirëpo ajo është që muslimanët duhet kapen pas tefsirit të kuptimit që djetarët e ehlusunetit ja ka dhonë Kur'anit e sunetit. Pra Abu Bekri ja ka dhonë këtë mendim, Omeri e ka po që kjo vepër e pejgamberit sa sam, në këtë vepër ka në qmim dhe poshtrim për muslimat. Edhe këto shijet ajo, dhja e Abu Bekrit, dhja e thellë për fejnë që e ka pos. Cëllë ka thonë që kjo është i dërguar e Allahot, edhe ajë nuk folë prej epshet tina, prej vetës tina. Çdo gjë që folë është për shpallë e Allahut subhanuhu. Prandaj ka po pasoj rrugë. Kështu që muslimant do të kapen pas sunetit pejgamberit, sasom edhe kuptimit apo komentet që ja kanë dhënë dietarët e mëdhaj Kur'anit edhe sunetit. Ashtu që e ka pranu Ebu Bekri këtë dije prej Umeri që e ka pranu këtë dije prej Ebu Bekrit. Edhe ne si muslimant do të, edhe pse nështë komentet apo mendimet e dietarëve djetarët e hlusunetit, djetarët e mëla, jadhojnë Kur'anin sunetit, e përse neve fillibisht mundet më nga dollë dabume, mirë po ata janë që Allah subhanahu taala ju ka dhënë dritën e dijes, e i ka uzu, ju ka dhënë sukses me kuptu hakun ashtu që shdojtë, kështu që edhe ne do të mi pasu ata në fejnë Allah subhanahu taala, po kuptimi që jadhojnë fejnë Kur'anit e sunetit, pejgamberit sas. Pra Omer, Allah subhanahu taala pasaj, edhe Umeri pasaj u qetësu pas ty në fjalet të Ubejdit. Edhe Allah ka bërë që kjo marrëveshje me kon fitore për muslimat. Edhe poshtrim edhe nënçmim për qafirat. Edhe Allah subhanahu teala këtë fitore ka quajt fethun mubina. Ka quajt triumf edhe fitore e qartë. Inna fatahna laka fethun mubina. Donë këtë marrëveshje të Hudejbies Allah subhanahu teala ka quajt, ka thonë, ne ta kemi dhënë ty një fitore të qartë, i thotë pejgamberi sa. Po edhe pse fillimisht muslimanëve ka dukur që kjo marrëveshje po është në çmim për muslimanët, edhe triumf fitore për pabesimtarët, mirë po pasi shkuan kop sunetet pejgamberit sa, edhe kanë pranuar këtë sunet pejgamberit sa, atëherë Allah i ka shpërblyer edhe i ka dhënë fitore çka donë. Merë më kësaj ka ardhur pushtimi i Hajberit, pasaj çlirimi i Mekës e kështu me radhë. Pra Omeri radiallahu anhu e ka urrejt këtë marrëveshje, edhe ka mendimi tina ka qenë që kjo marrëveshje është në kundërshtim apo është poshtrim në nënçmim për musliman. Mirë po, është po e kundërta. Ajo është që muslimani derisa të kapet pas sunetit pejgamberit sasam, shpallës Kur'anit dhe sunetit, atër kjo do tjetë gjithmonë do të jetë shpëtim për besimtarin, këtë dunjë dhe nahet. Pse kështu? Sepse pejgamberi sa sa Allah subhanahu wa taala thot për pejgamberin sa sa la yantiqu anil hawa. Pejgamberi sa nuk fol për epshit tina, për vetes tina. In huwa illa wahyun yuha. Çdo gjë që fol pejgamberi sa sa është shpallje që i shpallet prej Allahut subhanahu wa taala. Pra është obligim për muslimanin që muslimon për parësi
asgjëherë para fjalës të Allahut subhanahu wa taala edhe fjalëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Mos më kundërshtu Kur'anin edhe Sunetën. Edhe mos më kundërshtu edhe me fjalë, mirë po mos më kundërshtu as me zemrën tonë. Nëse i kundërshton me zemrën tonë, edhe ja u kthen shpinën e urrën Kur'anin dhe Sunetën, atëherë ke bë kufër. E nëse fol, atëherë është rreziku është edhe më i madh, edhe ndëshkimi do të jetë edhe më i madh. Prej kësaj që ka thamë deri tash, u kuptua që ai cili urren një pjesë të fesë Allah subhanahu wa taala ose urrejtja mos pëlqimi i fesë Allah subhanahu wa taala është dy lloje. Është urrejtja fetare, do thotë kur dikush e shën i ligjit Allah subhanahu wa taala, dëgjon për një predispozitë të Allah subhanahu wa taala, edhe mendon që ky ligj i Allah subhanahu wa taala nuk arrijet progresi me to. Me këtë ligj të Allahut, me këtë dispozitë të Allahut subhanallahu nuk ka kurfar dobije. Prandaj e refuzon ato. Do s'ka hajër as këtë dunjë as në ahiret. Ose është ligji i prapambetur, ose është ligji i mangët. Qysh e cakon më herët ata që kanë thonë që i kanë kundërshtu dallimet që Islami ka bërë mes burrit dhe gruas. Apo ligji dispozitës që Allahu subhanallahu ka leju për burrin të martohet me katër gra. Apo dëshmisë. Do të që Islami ka thonë që një grua, dy grua do të dëshmojnë në vend një burrit. E gjëra tjera, do thotë i urrejnë ato. Pse? Se thonë këto nuk po përshtaten me kohën në cilën ne po jetojmë. Apo janë ligje mangëtat, pra pambetura. Nuk na dhajnë kurfar interesi, kurfar dobije në këtë kohën në cilën ne jetojmë. I urrejnë ato dhe i refuzojnë. Kjo është kufër. E a delë prej fesë Allahut. Lloji i dytë të urrejtjes është urrejtja në të shmërinë e njeriu, cilën e ka kriju Allah subhanahu taala. Pra muslimani e din që çdo gjë që ka ardhur prej Allah subhanahu taala, çdo ligj, çdo dispozit, në atë ligj, në atë dispozit është urtësia dhe dija. Përmes atë ligje dhe dispozite, kush e zbaton, ka me arrit shpëtimin, këtë dunja dhe në ahiret. Ka me arrit qëllimeve tina, këtë dunja dhe në ahiret. Ka me pas jetë mirë, këtë dunja dhe në ahiret. Mirë po, ka shef, ka dëshirë që disa për ligjeve të Allahut subhanahu wa taala të mos ishin ligjësuar. Për shembull, ne e gjejmë të disa musliman, sidomos të gratë, që kanë shef sikur mos të shkonë lejume, që burri më pas të lejume i marë katër gra. Kjo do të thotë që ajo dal prej fesë të Allahut subhanahu wa taala. Donë ajo din që kjo është hak, është e vërtetë, është ligji i Allahut, dispozita e Allahut subhanahu wa taala. Edhe në ligjet e Allahut subhanahu wa taala është urtësia dhe dija. Mirë po nuk ka qef, kesh pos dëshirë, mos me kanë kjo e ligjësume. Apo dikush ka qef, për shambull, mos ish ligjësu ish haqë, se shumë e vështirë. Apo namazi. Apo dikush kesh thonë, sikur të kesh qenë falja namazit pas lindjes djelit. Se po më do të mos gju herët me falë namazin, para se me lindjë djelit, do të thotë po kam probleme, po kam vështirësi. Kjo nuk është urrejtje në fe fetare, apo në fe në Allah subhanahu wa taala. Është urrejtje në të shmërin, në cilën Allah subhanahu wa taala ka kriju çdo njeri. E ajo është që ai nuk e don vështërsinë. E ne e dim që ne si musliman dohet me basabën në urdhat e Allah subhanahu wa taala. Edhe prej llojeve të sabrit, po mbi katër lloje të sabrit është me sabër, me durim në urdhat e Allah subhanahu wa taala. Po urdhat e Allah subhanahu wa taala ose obligimet e Allah subhanahu wa taala duhet muslimani të regoj vazhdimisht të nxis vetën e tina me durim që mi zbatu ato, mi krya ato urna. A nëse dikush shpreson ose dëshiron që sikur të kishin në ligje Allah subhanahu taala mos të shlicu, kjo zdo thot që a i bon kofër dhe dalë prej fes të Allah subhanahu taala. Mirë po me urrejt apo me mendu që a i ligje Allah subhanahu taala është i prapambetun apo është i mangët, a i ligje nuk është i sakt, së është i vërtet, me atë ligj nuk ka progres, nuk ka përparim, apo ka vetëm prapambeturi për musliman, këtë kohë, sidomos këtë kohë që jenë shtu këto pretendime dhe këto thirje, atër kjo është kofër në cilën e nxerrat prej fesë të Allahut subhanahu wa taala. Pasaj është një gjë që cilës duhet i kushtojmë kujdes, ajo është që shumë prej njerëzve kur jau tregon një prej dispozitave ligjeve të Allahut subhanahu wa taala, ajo urren ato dhe nuk e pranon që është prej ligjeve të Allahut.
Nëse ndodhë kështu, atë ne nuk duhet me herë me shpejtu dhe me thonë që ti ke bo kufrë, edhe për urejnë fejnë Allah së manë. Sidomos nëse ti ja tërhek vrejtjen atina, kër është duke vepru atë lëshim, apo atë haram atë ndalis. Ajë se pranon, jo thotë kjo, nuk besoj që kjo është prej fejtë Allah së manë. Pse nuk do të me gjiku me i herë që ajë është për urejnë shpallën Kur'anin dhe Sunetin, për arsye se ka mundësi mënyra si u ke afruti atina, apo mënyra si ja sharon atina, mënyra si urdhon për mirë dhe për të keqë me kone gabube, mënyra jote, po ai nuk e urren ato pse është hak, pse është e vërtet prej Allah s.w.t. Mirë po ti nuk e din me ja sharu mirë, për këtë arsye urren ai ato. Apo ndoshta mes teje dhe mes tina ka probleme, ka armiqësi, do në çështje personale, probleme personale mes juve dyve. Edhe sa pranon këto prej fesë Allahsma. Apo që ndodh shpesh tek ne kur fëmiu i thot prindit që kjo është prej fesë Allahsma, atëra e konsideron fëmin e tij më tult. A thot nuk e pranon prej tina. Do nuk do tash na më herë më shpejtuam të thonë se ai po urren shpallën Allahsma. Po do patjetër kjo çështje, kjo meselë mos shtjellun edhe mos sharrun detaje. Se kur konsiderohet njeriu që urrejnë fejnë Allah s.w.t. kur jo. Gjithashtu, disa prej njerëzve nxerrin përfundime për disa prej gjinasharët maj që bojnë gjinahat maja. Nësa e bën, për shemë lërrun mjekrën, apo pinë alkohol, apo elshan robën e tina nërnyjën e kamës, apo bën zina, apo merë kamatë, disa musliman me herë nxjerrin përfundime dhe thonë që domosdoshmërisht apo pashmangshmërisht pej fjalëve tyre, pej veprave tyre po kuptohet që ata urrejnë fenë Allahs. Kjo është gabim. Për arsye se me këtë ne kjo është kundërshtim me akiden e helusunetit, helusuna ul xema. Sepse nëse ti i konsideron ata apo gjikon për ta në këtë formë, këtë mënyrë, atëherë ti i ke gjikuar për ta me xhehenem. Do i ke konsideruar ata si pabesimtar. Kërsa akidja halusonetit është që ata që bojnë me katët mlaja, gjunahëshartë të mlaja, që bojnë me katët gjunahët mlaja, ata janë në ndëshire në Allah s.w.t. Nëse dënë Allah ja u folke këto gjunahë, edhe ishte ndirek, ndrejt për drejt në gjenet, hitë si dënë. Po edhe nëse dënë Allah i ndëshkon ata, mirë po prap nuk i lenë për gjithmonë gjenet. Prap ka marë një, mas një kohë që i ndënon Allah s.w.t. me gjenet, i nxerë për aty dhe i fund gjenet. Shukë që këto janë disa prej qështjeve që do të kemë kujdes se si do të konsiderojmë apo cilëm ndaj atyre cilët bëjnë vepra që janë kundërshtim me Kur'anin e Sunetin e pejgamberit. Pastaj, si që kemi thonë edhe më herët, kjo do thotë ishtë aja që ka të bëj me këtë qështje në pest apo negacionin e pest që kush e vepran del për fjesë Allah s.w.t. Mos më zgjat më shumë inshallah ndërsa ne arshëm ashtu siç kemi thënë edhe më herët, edhe siç kemi vepruar edhe ndërsa të mëshme, që mbas çdo këtyre 10 gjërave që janë negacion me fenë Allah subhanahu wa taala, kemi lexuar disa prej pyetjeve që ju kanë parashtruar Sheikh Fauzanit, hafizullah, edhe si është përgjigjja ai. Mirë, po mos më zgjat më shumë sepse nuk ka shumë kohë deri në jashtë. Inshallah ndërsa ne arshëm tajtën do t'i lexojmë ato pyetje dhe përgjigjet, si është përgjigj Sheikh Fauzanin këto pyetje. Edhe pasaj do të lejm kohën për me bo pyetje tjera. Sëse pasi që koha tash është pak më e shkurt, për jakë shumë njësi nuk po ka kohë shumë edhe.